Këshilli i Ministrave i ka kërkuar në përmjet një vendimi bashkive të qarku të Durrësi të marri masa emergjente për gjetjen e zgjidhjeve për menaxhimin e mbetjeve urbane në bazë të legjislacionit në fuqi. Si pas vendimit të publikuar ditën e djeshme, qeveria do të mbuloj kostët shtesë që do të jenë të papërballueshme për njësitë e qeverisjes vendore. Pas studimit të tregut dhe gjetjes së zgjedhjeve më të mira financiare për trajtimin e mbetjeve urbane në përputhje me standardet e menaxhimit të integruar të mbetjeve, nëse efektet financiare të zgjedhjes janë të pamjaftueshme për të përballuar nga buxheti i bashkisë përkatëse të qarkut të Durrësit, bashkia i drejtohet Ministrisë përgjegjëse për financat me qëllim mbulimin e diferencës së efekteve financiare të kërkuara, thuhet në vendimin e Këshillit të Ministrave. Që prej mbylljes në dhjetor të vitit 2019 të vend depozitimit të mbetjeve në Porto Romano, bashkia e Durrësit i ka depozituar mbetjet e ngurta pa kosto në landfillin e Sharës në Tiranë, fal një marrëveshje të negociuar nga qeveria shqiptare. Por në qeshor, kompania koncesionare që menaxhon landfillin e Sharës i dha ultimatum bashkisë së Durrësit që pas datës 15 korrik nuk do të pranonte më falas mbetjet e ngurta në qytet, por kjo u reflektua më herët në gjendjen kaotike në qytet pasi plerat mbeten në përrug për ditë të tëra. Tarifa e menaxhimit të mbetjeve urbane që mblidhet nga bashkia e Durrësit nuk e mbulon dot koston e depozitimit të mbetjeve në Sharë dhe për këtë arsye Këshilli Bashkiak i ka kërkuar qeverisë që të subvencionojë tarifën për një periudhë 10 vjeçare, si dhe të financojë ndërtimin e stacionit të transferimit të mbetjeve.